Stabiliteti dhe siguria ishin çështjet kryesore që u diskutuan në forumin strategjik të Bledit në edicionin e 18 të tij. Kryeministri Edi Rama theksoi rolin e Shqipërisë si antare jo e përhershme pranë Këshillit të Sigurimit, por theksoi se Rusia nuk është i vetmi kërcënim që i vjen botës, ai është ndalur gjithashtu edhe në sulmet kibernetike apo çështje të tjera që kanë të bëjnë me klimën, duke kërkuar një mbështetje më të madhe nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë veçanërisht, por edhe për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Teksa ne po flasim për konvergjencën me BE-n, të gjithë duhet ta kuptojnë se që boshlloku i kontributeve për frym i Bashkimit Evropian drejt këtij rajoni dhe shteteve të Ballkanit Perëndimor është diçka si 130 eca euro për 6 prej nesh këtu dhe më shumë se 4000 euro për 2 prej nesh këtu. Duhet të jenë pikërisht këto gjëra në mes të procesit, jo thjesht vetëm parime, vlera dhe mësime të nxjerra, që janë absolutisht të nevojshme, edhe mbështetje sa më konsistente. Dhe nuk po them që nga pikpamja financiare, por edhe nga pikpamja e aksesit të vendeve tona në tregun e përbashkët edhe të hapësirave më të mëdha edhe për ndërmarrjet tona. Forumi strategjik i Bledit bëri bash përfaqësues nga 5 kontinente, jo vetëm nga politika, por gjithashtu edhe nga shoqëria civile. Për Radio Televizionin Shqiptar nga Bled, Sloveni, Denada Shkodrani.